Gjendja e pensionistëve vazhdon të jetë e vështirë. Shuma e vogël e pensione dhe mungesa e programeve sociale për këtë kategori janë parë si probleme sot në kuvendin e punës të shoqatës së pensionistëve të Ferizajt. Pavarësisht kësaj, ne këtë shoqatë po vazhdojnë në kuadër të hyrave që gjenerojnë të ndihmojnë pensionistëve me gjendje të vështirë materiale. Si pensionistët ashtu edhe kreu i shoqatës Nebi Mehmeti e ka vënë theksin tek nevojat që kanë pensionistët, madje kanë shtuar se nevojat lidhen me moshën e tyre dhe kujdesin. Kërkesa pak pensioni me kona dinë në pak i voleqëm që tash me këtë pension, shumë pak shtirë me jetu. Pensioni nuk është i mirë, po e shodha regulohet atë. Se nuk është i mirë pensioni. Sikur ma për para që i kemi posë. Po, shka me bon, si mas mundësisë është. Pensionista përbollën me problemet kryesore, ju kërkojmë ato me pas kushtet pak ma te për si dhe mos venin ku e qojnë kohën aty. Pak i lypet me pas një objekt pak ma i rëndësishëm për foli për pensionistët e na. Pensionisti i ka dhe tjera kushte, kërkohet me pas diçka edhe pak ka banat, ka sigurimi, i kanë pensionet bazik, do më thonë 9 erë tash, ato nuk mjaftojnë, kurse si, se nuk mjaftojnë për një person t'i moshum me ato 9 erë asaj marin. Kushtet tjera, pensionistat varen gjithmonë nga qeveria, pse baza kryesore këna qena, ata sot që e gëzojnë, e shala e vazhdojnë me të mira, por neve mësë më naru. Raporti punës së këtij institucioni lidhet me të hyrat dhe shpenzimet që krijohen nga qirat. Pjesa më e madhe të hyrave shkon për pagat e zyrtarëve të shoqatës, por edhe për mirëmbajtjen e objektit hotelier. Raporti paraqitet për të hyrat të dalet dhe aktivitetet ku kena qenë dhe ka çfarë punë kena po. Do më thonë, të hyrat i kem, shka morëm nga qiraja, shka morëm nga shëtitja, që ato i paguim pagat tona dhe të kamajerve, edhe ato shkarmujim që na jesin i plëtsojmë në ato venet që e peceka dhe një herë peceki, ku janë njerëz me nevojat veçantat që janë që s'kanë kërkat tana, ja mundësojmë ka një bojmë me shku dikun, pak a shumë sa mujmë me një numër simbolik në 10 ka 10 vjetë. Një kontribut në këtë shoqate japin edhe organizatat humanitare, ato sa do pak e zbusin gjendin e vështirë materiale që kanë pensionistët. Neve na hapin ndihmë shumë edhe Karitasi, ne i plëtsojnë shumë, si do mëse e pëteshat për dorta, po e hapin e mjetët tjera, besa në hapin në kuptojnë edhe Bereqeti, kjo firma Bereqeti, Fitoria, po na i kërkojmë dhe i plëtsojmë dhe ja vëkthejmë raportet ato ku du të më shku ato në ato venet e duhur, me regjistër dhe si cilit mos me pas gabime ase me skes përdorimi, anë ato si përdorimi. Me shëqatën shumë mirë një herë. Dimon shëqatën një shka? Po, dimon. Që është kur ka në ndiman, ku s'ka, duhet me kuptu që s'ka. Nuk janë qashtë mira, po si mas kushteve, mirë qatërrimi në shëqatën e pensionerve, është një lokalat dhe qatërrimë. Këtë shoqatë ndihmon edhe komuna e Ferizajt përmes projekteve të ndryshme. Aktualisht në këtë shoqatë, në të gjitha kategoritë, në nivel rajoni janë mbi 15,000 pensionistë.